Hey guys, assalamualaikum. আমি নামিয়া আছি আপনাদের সাথে আর এখন সকাল 7:30 বাজে। আজকে যাচ্ছি আমাদের ইউনিভার্সিটির পক্ষ থেকে যাচ্ছি মিটিং এর আয়োজন করতে। কোথায় যাচ্ছি সেটা এখনো জানি না, এটা আমার জন্য সারপ্রাইজ আর আপনাদের জন্য সারপ্রাইজ। আর অবভিয়াসলি গাইজ
Që jepën du, do në minimet me mindru. Vesh me dita ke vërteta, po prapdo me lyt me mu. Të njedën s'moj me prit, ti vlerën s'ma ke dit. Prej me e kur ke ik, e malkojën e adit. Ti e prishë vet, tanim fali pse po prit. Call me, tell my heart break. I tash kur u pëndove ti lyt për mu kthy. Ej lyt për mu kthy, ej lyt për mu kthy. Po tash kur shtetë të mija jo në drona për ty. Ne drona për ty, hej drona për ty. Atë ka marrë mali për mu, thujem në ndërëm kepa. Se ti ke dashtë dhe që jetën me manëzi. Se ti ke dashtë dhe që jetën me manëzi. Dhe isa unë të këmë dhëmë vëzdashni. Dhe isa unë të këmë dhëmë vëzdashni. Ti tash kur u pëndove ti lyp për mu kthy. Ej lyp për mu kthy, ej lyp për mu kthy. Po tash kur shtetë të mija jo në drona për ty. Ne drona për ty, ne drona për ty. Tash kur u pëndove ti lyp për mu kthy. Ej lyp për mu kthy, ej lyp për mu kthy. Po tash kur shtetë të mija jo në drona për ty. Ne drona për ty, ne drona për ty. Atë ka marrë mali për mu. Thullim në ndërëm ke po.
कहता हाँ मेरी बाहों में आ
मुझे यार चाहिए ना पैसा चाहिए ना ही करार चाहिए ये हुस्न का है खुमार मेरा तुझ पे है छाया जो कुर्बान हुआ जो मुझ पे खुश नसीब बड़ा है वो अम्मू शराबी क्या शराबी दिल में जिसके गम न हो लुट के समझो शराबी पास